Përshëndetje, është Endri. Në këtë video do ju tregoj stërvitje për muskulin bicep të krahut, cila është ky muskuli këtu. Quhet bicep sepse janë dy muskuj kryesor të lidhur këtu. Sigurisht ky është muskuli që njerëzit pëlqejnë më shumë, janë më të interesuar. E shikojnë këtë muskul të madh dhe thonë sa i fortë që është, edhe pse shumica e fuqisë vjen nga gjoksi, edhe baza përreth këtu, muskujt këtu, të cilat krijojnë shtyrjen. Sidoqoftë, ky është muskul i rëndësishëm edhe një nga muskulit më estetik. Femrat i pëlqejnë, edhe meshkujt i pëlqejnë sepse i pëlqejnë femrat, edhe ata që e kanë pasion. Thjesht për të qenë shëndetshëm ose të kenë formë të bukur trupit. Në seritë e mia deri tani unë kam treguar vetëm stërvitje, të cilat mund të bëhen pa pesha, pa palestër. Kjo është arsyeja është sepse dua që çdo njeri të ketë mundësi ndaç ai që ka, ndaç ai që s'ka shumë lekë që t'i blej këto shtanga ose të paguaj palestrën që të shkoj më thënë gjdo muaj pages mujore ose sajer që shkon si do që ta ketë palestra e cila frekuetohet. Kështu që në këtë video do ju tregoj stërvitje me improvizim dhe këtu kam një çantë. Kjo çanta është mbushur me rarë. Çdo njeri mundet të mbushi ose me rarë ose me ve ose me gurë, por unë kam zgjedhur që ta mbush me rarë. Para se ta filloj, dua të them që një nga gjërat më të rëndësishme është që duhet të bësh peshën të cilën vërtet mund ta bësh. Nuk mund të bësh dot peshë e cila është mbi kapacitetin tënd. Unë po të dua të ngrej më shumë peshë jashtë kapacitetit tim, do detyrohem që ta hedh, të bëj lëvizje trupit. Që ta ndihmoj veten, por kjo është e gabuar sepse mundet të krijoj probleme nga kurrizi, edhe sigurisht po nuk qej avancuar që ta kuptosh trupin tënd mirë dhe lëvizjet e trupit, krijon muskuj të cilët nuk janë të balancuar, kështu që është shumë e rëndësishme që çdo stërvitje të bëhet në formë korrekte. Është shumë herë më mirë ta bësh korrekte me më pak peshë se sa inkorrekte me më shumë peshë. Sidoqoftë, do të vazhdoj shpjegimin e stërvitjeve. Do ju tregoj tre të ndryshme. Të treja zajnë pjesë të ndryshme të muskulit bicep, edhe do ta tregoj formën dhe demonstroj tani. E para, do tregoj atë që dinë të gjithë njerëzit. E rëndësishme, edhe një mësim që sa herë duhet ta fillosh stërvitjen me krahun ose këmbën e cila është e kundërt asaj që e ke më të fortën, do të thënë më të dobët. Unë jam i djathti, kështu që unë sa herë i filloj stërvitjen me të majtën. Arsyeja është sepse që ti kesh të balancuara, nuk duhet të bësh për shembull 10 copë po fillove me të djathtën edhe pastaj kur arrinte 7-8 copë nuk bën dot më me të majtën edhe tani krahu i djathtë do të zmadhohet më shumë se sa krahu i majtë. Edhe është shumë reale që po punove vetëm një krah ai do të rritet edhe tjetri do rri i vogël. Sidoqoftë, hajde ta fillojmë stërvitjen. Gjëja kryesore është sigurisht forma. Edhe sidomos me këtë çantën që kam unë, duhet bërë me avash sepse ajo lëviz dhe nuk është shtang si që janë palestër. Ky është mjeti improvizuar, por po e bërë me kujdes, do kesh shumë rezultat të mirë, edhe pse është thjesht një çantë me rrerë. Të fillosh që këtu, të sillësh lartë, edhe të ullësh me avash poshtë. Shumë e rëndësishme forma. Lartë, poshtë. Lartë, poshtë.
edhe po ta vësh re, kur e sjell këtu lart, e shtrëngon muskulin. Shumë e rëndësishme. Në poshtë e sjell lart edhe e shtrëngon muskulin. Kjo e bën muskulin që të rritet edhe të rrumbullohet, bëhet më rrumbullak. Edhe të ketë maj më të lartë. Po ta veshre, nuk kam lëvizje në trup. Fokusohesh thjesht tek stërvitja edhe lëvizja. Shtrëngon edhe ul. Sigurisht bën një dorë, pastaj do bësh dorën tjetër. Po ta veshre, unë kam më kollaj me dorën e djathtë, sepse jam i djathti. Shtrëngon e ul. Shtrëngon e ul. Shtrëngon e ul. Kur ulet kështu, tu bëhet e gjithë e rritura e muskulit. Duhet ulur me avash, se përndryshe krijon detaje, po jo zmadhim. Shtrëngon e ul. Shtrëngon e ul. Po të duash më ta bësh akoma më avash. Mund t'i bësh variim. Shikon sa vesh bye bye. Edhe kjo është e pranueshme dhe shumë e mirë. Po ta vesh re, edhe pse është thjesht një çantë me rar, ta marrët edhe punimi, është shumë i mirë. Kështu që e vetëmja gjë që keni nevoj, po t'i është fillestar, është kjo dhe sa të kujseni lek për të bërë diçka tjetër. Stërvitja e dytë. Stërvitja e dytë, ti bëj prezantim para se të tregoj, quhet hammer curl. Hammer i thonë çekiçit. Për arsye sepse kur bie me çekiç, i bie kështu. Shikon? Jo kështu, por kështu. Shikon pozicionin e dorës? Kjo bën shumë ndryshim të madh edhe kjo ta zgjat muskulin. E para ta rrethon edhe ta bën me maj më të lartë, që kur e bën flex të duket më rrumbullak, ndërsa kjo është për zgjerim edhe zmadhim. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme, edhe unë këta e bëj sa herë që bëj stërvitje bicepi. Çantën po e kap kështu tani. Njëta gjë, kur ta sjellësh lart, shtrëngoje muskulin. Sigurisht të ndrosh dorën. Një variacion i kësaj stërvitje është që në vend që ta bësh përpara, mund të ta bësh anësh. Por për këtë video unë nuk do e bëj, për arsye sepse çanta do mpreki trupin edhe nuk më lejon që ta bëj lëvizjen e rrjedhshme siç duhet. Stërvitja e tretë do jetë quhet reverse curl. Reverse do të thotë kundërt, anë kundërt. Për shembull, originalja ishte kështu, e kundërta do jetë kështu.
kjo e za muskulin, sigurisht në kan tjetër, edhe të treja do të t'japin një, një stërvitje totale e kompletuar, e cila do t'azej muskulin bicep nga të gjitha anët. Ja ta demonstrojmë edhe këta. Kjo është gjithashtu shumë e mirë për muskujt këtu. Ti bën me shumë detaje edhe forma të cilat shumë njerëz nuk I kanë. Marja është gjithashtu shumë e rëndësishme në stërvitje sepse t'i ban t'i jep oksigen muskujve. Hajta vazhdojmë edhe tjetërën. 1 2 E rëndësishme është forma. Forma është shumë e rëndësishme. Tani, sa duhet bani ju për stërvitje totale të bicep? Nga e para bani 3 cop, nga e dyta bani 3 cop, edhe e treta gjithashtu 3 cop, nëse cilin krah. Dhe e fjal, sa herë duhet ta bësh? Duhet ta bësh 6 deri në 10 herë, rekomandoj. Po arrite që ta bësh në të njëjtën formë që e bëra unë, po arritë ta bësh 15 ose 20 herë, do të thotë që e ke peshën e lehtë, edhe duhet të shtosh një çik më shumë peshë. Po arritë ta bësh 3-4 herë, do të thotë që e ke të rënd, hiqi një çik peshë, edhe sigurisht mos harroni që forma edhe shpejtësia janë gjërat më të rëndësishme për këtë stërvitje, por edhe po t'i bësh ma vash, e zan, ke mundësi të bësh 12 ose 13, po t'a ullësh shpejtësin, nuk ke nevoj që t'i heqësh shumë rarë, sepse nga dalsia, ajo do bëhet, do japi më shumë efekt, sigurisht që ke më shumë rezistancë dhe muskuli punohet më fort, se sa kur e ban me lëvizje eksplozive të shpejtë. Kjo është stërvitje, thelbi, kryesor, edhe do ju japi shumë efekt, më besoni mua, provojeni edhe s'do bëheni pishman.